Shkodra është qyteti i artit dhe i kulturës, është qyteti i migjenit dhe i fishtës, qyteti i fotografisë dhe kinematografisë, qyteti i muzikës dhe i humorit. Ta hadish, se slopat mor unë ty. Pa, e di këtë këngë, po ta këndoj më vuj. Për Shkodrën mund flasësh orë tëra, por ato prap nuk mjaftojnë. Është një qytet që nxjerr kampion në fushat ndryshme. Natyrisht edhe në sport. Diçka ndodh në këtë qytet veçantë. Shkodra është një maternitet sportistësh. Mbase ndikon klima, pozicioni gjeografik, gjeni apo mendësia për jetën. Shkodranët kanë nxjerr sportistë të mëdhenj në të gjitha disiplinat. Ata kanë kaluar kufit e qytetit, shumë prej tyre edhe kufit e vendit. Disa kanë guxuar të kalojnë dhe kufit e kontinentit, duke arritur deri në majtë të planetit. Për këtë, vizita në Shkodër është gjithnjë një kënaqësi vete. Jemi në Shkodër në djepin e sporteve. Natyrisht ne do të flasim me disa protagonistë më të sportit shkodran, cilët ka shkruar historinë për vllaznin, dhe jo vetëm, por edhe për ekipin kombëtar. Sporti në Shkodër natyrisht ka shkruar histori, basketbolli femrave në veçanti. Çka kujtoni? Të flitsh për sportin në Shkodër duhen ditë të tëna. Po basketbolli në Shkodër ka pas një histori shumë të madhe, qysh në rreth viteve 69-70. Deri në 90-të ka kanë ekipet përparimtare të me fjalë në kualifikimet më të mira që ka pas. Ju keni marrë dhe tituj, apo jo, së bashku me vllaznin basketbol? Kena fitu vetëm një Spartakiad edhe një kupë Republikët. Okay. Kujtimet më të mira, sepse interesimi atëherë ishte i jashtëzakonshëm, apo jo? Kujtime ke shumë. Duhen ditë me kujtu kujtimet e bukura, është fitimi i Spartakiad në radhë parë. Fitimi i kupës. Mandej janë kujtimet bukura, të lojrave të bukura që janë bërë, tifozërisë, ka shumë kujtime njërë nga jeta sportive. Absolutisht, me jetë, basketbolli zidej në vend veçanë në sportin në Shkodër, apo jo? Ka qenë prioritet? Në basketbolli ka kënë mas futbolit në Shkodër. Është një kënërë të regut dhe në një kohë kur zgjash asë bileta në kupa Republikët këto në Shkodër. Vazhdon tradita, përqohet, mundoheni që t'ja jepni brezit ri? Tradita vazhdon, po nivellet si atëherë nuk janë se nuk ka interes, noshta qeveria, pushtetet lokale nuk kanë interes fort për sportin. Unë deri tash kam qenë drejtuese e ekipit të rejave, bashkë për Sarajevo Aradoin, kena qitë 50 kampion dhe mua në fund na hjekun se jena kena dalë në pension. Kur shikon fotot dhe i kthehesh kujtesës, çfarë ndjen? Vesh nostalgji. Fatbardh Jera natyrisht ka qenë një ndër protagonistët më të vllaznisë dhe të ekipit kombëtar. Sporti në Shkodër ka luajtur një rol të rëndësishëm në jetën e qytetit dhe jo vetëm. Çka kujtoni ju pikrisht nga ngjarjet e mëdha sportive dhe nga vllaznia? Me të vërtetë ashtu siç thatë edhe ju, në Shkodra është djepi normalisht i futbollit, por në kohën time njerëzit nuk e imagjinonin jetën pa atë dhe e kujtoj kështu edhe me nostalgji sepse janë ngjarje që të godasin në momentin kur mbaronte ndeshja, gjithë njerëzit nesmen
u mërnin me analizën e ndeshjes, vite dita e njëte, fillote ndeshja me dy porta e kontrolit, atër filloqin se si do të nërtohet të taktika e ditës të diel. Kështu që ka qenë një event që e kemi mirë, ne që kemi qenë protagonista, por edhe njerëzit e kanë përjetu jashtë maset bukur. Me gjatë, Vllaznia arriti kulme, duke arritur edhe titullin kampion, mbas edhe kualifikime europiane, prodhim produktesh cilat furnizuan ekipin kombëtar, apo jo? Sigurisht, unë e thash këte në vigjiljet e misionit që djepi i futbolit, duke ju referuar pothuajse gjatë gjithë karrierës të ekipit kombëtar, ekipi Vllaznis gjithmonë ka pas pjesëtar të ekipit vetë në kombëtare në Shqipërisë. Gjëtë e cila mendoj që po ta krahasojmë me asnjë qytet tjetër, unë mendoj se nuk mund krahasohemi. Duke ju referu dhe ditës të sotme, që ndofta njerëzit e shofin pak më të lërguar Vllaznin nga këto eventet të kampionatit, por përsëri them që Vllaznia në ekip kombëtar gjithmonë sjell siç është kumbulla rasti më i ri, po normalisht kemi edhe kapitenin Hysajn apo Balajn, janë persona që janë evident gjatë gjithë kohës në ekipin kombëtar. Mos flasim pastaj për të paraardhësit e tyre që pse gjatë gjithë kohës kanë qenë protagonist në ekipin kombëtar. Çka ka qenë për ju të ishe Shkodran, lojtari i Vllaznis, lojtari i ekipit kombëtar natyrisht para viteve 90? Faktikisht ju po më vani me shumë emocion, me thëmë të drejten, ka qenë ëndra e çdo futbolistit, do toja Shkodran, sepse shumë prej edhe nga ekipi ku unë kam posedu, kemi pas lojtarë që her pas heret janë afru edhe të ekipi kombëtar. Kështu që ka qenë ëndra, ose më tepër kemi thënë ai lojtarë që përfaqëson ekipin kombëtar, ai është lojtarë shumë më i mirë se sa tjetri. Për një fjali për të mbyllur, kur shikon fotot, që ndjen? Është emocion, nostalgji, normalisht. Zoti Axhani, si ka qenë futbolli në Shkodër para viteve 90? Atëherë është, para viteve 90, atëherë është demonstru futbol, mua në cicurë shumë më mjë se sa mësë vitin 90. Se? A punu më bukur, a ka kënë sportisat më të mirë, të nuk e di. Por me atë që shafun, si kur të atë trenerat, për shumë të soqëm, janë lekt aty në viteve tjera. Të e marë qysh për fillimit, sportistin që fillan në embrion për të përgatit, për të bërë profesionist në vitin 19-20 vjeç, si ku ka mangësina shumë kja periudu. Fakt, Vllaznia ka qenë një faktor në futbolin shqiptar, duke prodhuar shumë talentet, cilët kanë vajtur dhe kanë arritur deri në ekipin kombëtar, apo jo? Po, atjetër, po, atjetër, të asë më duke të bërë biznes kja punë. Sepse, edhe po të shqeqësh në ekipet, për shumë, kja blenë një ashqivja, edhe kokrat, si vinë për shumë, dhëtë jenë shumë ma dominant, ma në futbolit, ma nërë që venalit, po këta sikur vinë i sej, edhe venalit sikur shpërdojnë në për Shqipni, kja është të gjithë. Mendoj që tisha sportisti Vllaznis në atë kohë, dhe të duhe për balla Austrisë Vienës, ishte diçka e veçanë qytet, apo jo? Po atjedo, atjedo ka kënë, vetëm një sport ka kënë ushqim, të jenë ditë vështë futbol, ka pas ushqim shqiptari. Qa kujtime shke me Austrinë e Vienës? Ma se përmendis, nga ma të bugrë, të ka kënë neshe ma të bugrë, e jetës teme edhe e qytetit teme. Se Shkodra prodhon kaq talent, jo vetëm futbol, por dhe në sportet tjera, qa ndodhë? E kam thënë e në rubrikat sportive këtë Shkodrë, si ka një tre e kësu stacione, nënë e me më kallin mu, gruja e me kallin djallin, vajza e me kallin i tjetër si e kam në Francë, merët me basketbol. Kjo është qytet vesh djepë sportistash. E favorizon klima, atmosfera, mentaliteti, që ndodhë? Nuk e kuptaj. Vesh sport ka këtu. Ba me genë, nëte mi zinë, ba me vesh sport hajnë du. Para ushqimit. Shkodrani më shumë mund bëhet sportist, artist, apo? Në tana vlerët. Në tana, po. Sportin e kanë qëkë. Kër shikon fotografi dhe kujtimet vjetra, që me ndonë kërë në bëllësut? Ti me dhe njeri. Agron Isufi, sportin Shkodër gjithë një ka qenë një pjesë rëndësishme e jetës e vëndit, qytetit naturisht, por ka ndikuar edhe në historinë
futbolit shqiptar dhe sportit shqiptar në tërsi, apo jo? Pa tjetër, sporti i Shkodër është një fe, thëjmë në Shkodrant, gjuhën populore. Shë që sporti i Shkodran është i hershëm. Sporti i Shkodran, si dëmës që është në vitin 1925, që ja dalë kampion me futbolin, po mës të harrojmë edhe vite tjera që atletika kanë rekordmene për kampion Shqipnie, bashkë me ekipit e Tiranës, Skënderbeut, që janë kanë atë kohë, por mës të harrojmë edhe notin që njifet absolut, ciklizmi po kështu me ekipit e Tiranës, po futbolë e kanë violin e parë për ne, Shkodan, që e njekum, edhe të shqina dhe prepi jena sa të pretendente për me marë titullin kampion, dhe isha dhe realizohet se ka 20 vite që Vlaznia nuk po me rasku pas kampionat. Do të bëjmë pyetje, pse këtu në Shkodër dalin sportist kaq më dhe? Jo vetëm futbolist, basketbolist, atlet, pesh ngritës mundës, që ndodhë? Këto është djepi, me thanë, djepi i sportistave, që se ka djepi kulturës edhe i sportit është në Shkodër. Për që asy, se tu ka dhe shumë të njërat me cilësi dhe e dojnë sportin jashtë zakonisht shumë. Edhe shumë talentet të Shkodrës i kanë marrë edhe rrethet tjera. Dhe me thanë, qështë në kohën e me përpashme, që i ka marrë Partizani e Dinamo, që do mos ka marrë futbolista, ka marrë Munca, ka marrë Qiklista, ka marrë Basetbolista, ka marrë Volibolista, që i kanë dalë kampion e Partizani të tanë. Shkodran që i kanë shkute Partizani të Dinamo, ja kanë dalë të Sudendi, ka dalë kampiona. Vazhdojnë tradita? Tradita vazhdojnë. Sot, për shemëll, këna një akademi Vlaznis, ma të mine që i ka Shqipnia, edhe talentet e futbolit që i dalin jesë zekunë, jo pashemë dhe atletiken, Izmir Smajli, që është absolut, Brunoja, në atletik, është i pa pamë, shë që talentet e Shkodër i janë të linën edhe vazhdojnë edhe të kishim edhe 2-3 ekipe, Shkodër ishte kënë edhe ma mirë, por të mas gjithë rrugën e duhur, ose futin e ekip të elementit ri, dëtërohen rinia e ikun e për skuadra tjera që ka nevoj, kështë që Vlaznia po të kishte Shkodra, 2-3 ekipe do të ishin mush me 2-3 ekipe Shkodra. Ja me dy sportistë mdhejnë të Vlaznisë e Shkodrës, naturisht cilët kanë shkrytur histori, Luan Vukatana, Ferid Borshi, me këta filloj Ferid? O s'ko nuk ka për me milionin me mosh, me mosh apo pozicion fushë? Me mosh e të kanë Borshi. Okej, mirë, Luan Vukatana, unë mbaj mend dhe me ekipin kombëtar, një futbolist i jashtëzakonshëm, cili ka shkruar histori me Vllaznin dhe jo vetëm. Qa kujtime zhruani? Kujtimet e Vllaznis jam, se më dhanë, pa fund. Përsa e përket, se më thanë, historikët Vllaznis. Kështu që unë me pak fjallë dhe të përmladhe historinë e Vllaznis aktuale, që i eroj suksese, i eroj që këj kampionat të vinë në... Ju që mbani mëndë, si ishin stadiumet atërë, kur lunit ju futbol? Stadiumet atërë janë edhe pak që shërake, që ti përmandesh, por... Tifozët plotë? Diferenca ka kënë të Tifozdeku, se ka kënë aktimi i kërësori i qytetit, edhe nuk së mund të krasë e atë ku me të sërshme. Luanin më mirë atëherë futbol apo sot? A, kja është për një pyte e fështirë, se me thani. Në mëndaj që futboli ka volu, ka ecë, është, se me thani, jo që është profesionist futboli në Shqipni, për mu është amator, për mu në kuptimin figurativ të bashkive. Ju ku jetoni? Unë jetër në Sheba. Qa vënë? Në Texas. Qa vënë, meresh me futbolin? Ja, aktori është, jam i fjallë. Të qanë zemre? Pa, normal, se unë, se me thanë, jam rritë në qytetin e Shkodrës, aty ku është edhe, se me thanë, linja e futbolit shqiptarë. Kur shikon një foto të atyre viteve, që thuaj me vete? Dhe të kisha pas tjemë, tjemë bebi ripë. Ferid, naturisht shumë kujtime nga jo Vllazni, e cila ka shkruetur historinë futbolin shqiptarë. Sigurisht një ekipi malë. Vllazni ishte në 4 ekipet më të mirat Shqipnisë, bashku me Tiranën, Partizanin dhe Dinamon. Dhe më thonë, edhe nasi futbolista dha me kontributin tonë modest, duke u arrit në ato lojtarë të cilet i dhanë shumë ekipin Vllaznisë, gjithashtu edhe Shkodrës.
sot luhet I njëti futbol, ka ndryshuar gjërat, se shumë dëgjoj nga brezi I para 90-tave, luaj më fort, luaj më mirë, ishim më të përgatitur. Si e shikon ti mesurin e specialistit? Po thamë që futbolli është gjithmonë në evolim, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën. Nuk mund të krahasoj atë kohë me kohën e tanishme, se edhe sigurt ti ishte në nivelin lart futbollit atë kohë, fushat ishin shumë pa përshtatshme për luajt futboll. Kështu që mendoj që futbolli I sotshëm është më modern dhe është më I evoluar se sa në kohën tonë. Më thuaj pak se kam një pyetje të madhe, një dilemë vetëm. Pse Shkodrani bëhet sportist? Po Shkodrani bëhet futbollist ashtu siç bëhet edhe Brazilani futbollist. Ky te kanë gen Shkodra. Kështu që mendoj që kja mund jetë një parafërci me gjithë sa e lartë me nërmjetë Brazilit dhe Shkodrës, por sigurisht nuk e di që me thonë mendoj që është një geni I Shkodrës që në zjarë futbolista. Ke nostalgji? Sigurisht. Si e shikon sportin sot, vllaznin sot? Por ka disa ulje nga ngritje, si që mund të ketë edhe ekipet e mëlloja, si që ka Liverpoolit, si që mund të ketë Realit, si mund të ketë në kësan tjetër, si mund të ketë edhe në ekip tjetër. Por mendoj që të në sport janë të parashikushme, sigurisht mendoj që me këto nëjeshe që kanë mbetë vllaznia dhe të marrin vletin, edhe mendoj që do të cënojnë drejt titullit kampion, me gjithë se e ka të pështirë, sepse edhe tre ekipe tjera që e njekun pas, janë një konkurrencë e fortë të të një. Njëse një djaliri të shikon dhe do të gjoj dhe të marri këshill në I mjeshtri, me I fjali, që do t'i thoje, si të bëhet sportisti madhë? Unë do të kisha të thonë vetëm dy fjali, punë, punë dhe vetëm punë. Zoti Cela, gjithnjë me sportin, gjithnjë në çdo moment pranë vllaznisë dhe sporteve tjera. Ka një dashuri për sportin? Atëherë unë me që jam Shkodran, edhe Shkodran pa vllazni nuk ekziston kund. Edhe nuk e ka shpresën as zemrën kund tjetër përveç te vllaznia. Se kjo është mashtrejta jonë. Unë doja të bëjë një pyetje. Si ka mundësi që Shkodra prodhon kaq futboll, kaq atletik, kaq peshngritje, kaq mundje? Natyrisht nuk I prodhon vetëm për në qytet, por I çon deri në ekipet kombëtare, duke sjellë medalje europiane dhe botërore. Atje në çose një punë dan, e bën me shpirt. Ne do na vllaznin e bëjmë me shpirt, prandaj e prodhojmë. Puna prodhon, puna sakrifikon edhe jep. Edhe ne gjithë Shkodra mendon për vllaznin. Kështu që ne gjithë brezat I kena, gjithë fëmijët sa lind, më parë mësojnë emrin vllazni, se mësojnë emrin nanë e babë. Bravo! Se një Shkodran bëhet sportist kaq I madh, e ndihmon pozita gjeografike, dy lumenjtë që përshkruajnë Shkodrën, është diçka genetike apo ka lidhje të bëjë me mentalitetin? Diçka ndodh? Për mua është genetike. Edhe vllaznin e molon kalaja Shkodës, kalaja Shkodës nuk e bën Shqipnia më, as bota, se kena një. Edhe prej kalaja Shkodës rrjedh edhe vllaznia. Ambiente të tjera do bëjmë sport? Pa diskutim. Unë do bëjmë palatin e sportit, I cili domethënë është i domosdoshëm, edhe shpresa tonë aty në breza, aty në kampionëve, aty në yjeve, aty në njerëzve që kanë marrë çmime shumë të mëdha që janë neri kombit, siç kemi shumë, edhe ne do e premtojmë, unë kam premtuar që ne do e bëjmë siç bëmë stadiumin, siç e bëra stadiumin, do bëjmë edhe palatin e sportit, do bëjmë edhe dy pishinat, edhe sallën e mbyllur, edhe tapun, por ne do bëjmë shumë fushat, edhe terrenet për gjithë moshat edhe futbollit, që kjo është më e mëzoshme. Zoti Çera, ju do jeni me sportin gjithnjë, sepse kampionatet I mungojnë vllaznisë, duhet ta kthesh kokën pas, gërmosh në bankën e memorjes për të gjetur tituj kampion në futbol që këta dje me të dashurojnë shumë. Ti qina të qartë, ti na vllaznia e ka stafin e vetë krenë, edhe ne, unë jam krenar me ato, ka një president shumë dinjitos, i cili punon sot për vllaznin, por mbështetja jeme s'do I mungojnë kur, derisa të kemi frymë vllaznisë. Edhe do të jem me gjithë ju.